Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin ve ba'd. Me lenin Allahu Azza wa Jalla do të vazhdojmë përshkrimin e xhenetit Allahu Azza wa Jalla, për atë ku kemi mbet ligjëratën e fundit. E di se ka kaluar një periudhë gjatë prej ligjëratës fundit deri sot, po me lenin Allahu paçetër kemi ta përfundojmë edhe duhet ta përfundojmë për shkak se na ka shkuar një kohë gjatë. Endi jemi do të thot ka fundi diku. Për shkak që me lenin Allahu gjatë qëndrimit tim ta përfundoj serialin edhe ta përfundojmë inshallah edhe përshkrimin e xhenetit Allahu Azza wa Jalla. Allahu na mëson të na bëft prej banorëve xhenetit. Si përshkrimi i radhës që është përmend përse i përket përshkrimit të xhenetit janë enët që han banorët e xhenetit edhe pin banorët e xhenetit Allahu Azza wa Jalla. Do thotë që banorët e xhenetit do të hanë edhe do të pinë normalisht edhe do të kenë edhe enë. Enët e tyre janë krejtësisht ndryshe enëve dunjos. Përshkrimi i tyre është një përshkrim i mahnitshëm që Allahu Azza wa Jalla ka përmend Kur'an. Janë enë që normalisht që ne ndoshta i dimë me emra mirë, por realisht nuk i ngjasojnë atyre të cilët janë xhenetin e Allahu Azza wa Jalla. Në xhenet do të ketë kupa, do të ketë ibrike dhe do të ketë gota me pije të kulluar. Qëllimi i kupës është tas që ne e njohme do të thotë është enë e rrumbullakët, zakonisht është padorës. E banorët e xhenetit do t'i kenë pijet ose do t'jenë ato enë të tilo, në cekat që emrat që ndjeshin mirë, por realitet është ndryshe. E Allah Azza wa Jalla përshkoj dhe thotë dhe jetufu alejhim vildanu më khalladun. Në shërbimin e banorëve xhenetit do të jenë gjelmosha të rinj, të cilat do të jenë çdo herë të tillë. Ato do të jenë do të thotë në shërbimin e banorëve xhenetit, thot bi akwabin wa ebarika wa kasin min ma'in. Thot do të kenë kupa që i shërbejnë, ibrik edhe poshtë gota me pije të kulluar. Do thot që prej enëve do të jenë kupat, ibrikat edhe gotat. Allah thot me njëjë tjetër, wa kasin dihaqa. Thot gota të plota. Enat e banorëve xhenetit edhe pjatat e banorëve xhenetit do të qenë prej ari dhe njashtu do të qenë prej argjenti me lenin Allahu. E Allahu Azza wa Jalla do të thotë për banorët e xhenetit ka përgatitur diçka që syri nuk e ka pa. Mendja nuk ka mundësi ta paramendon as syri ndonjëherë që ka pa diçka tillë. Unë e ceka që ato do të qenë ngjashme me emra mirë, por realiteti do të qenë krejtësisht ndryshe. Kto en do të qenë en prej ari dhe argjenti, ato do të qenë do të thotë diçka që shpirti i do. Edhe shpirti andron edhe shkon pas tyre. Allahu Azza wa Jalla i përshkruan dhe thot: "Yutafu alaihim bi sihafin min dhahabin wa akwabin wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhu al-a'yun wa antum fiha khalidun." Banorëve e xhenetit do të shërbehet në enë të cilat në pjata, të cilat do të qenë nga ari dhe po ashtu do të ketë kupa prej arit, si dhe thot Allahu Azza wa Jalla, aty do të kenë çfarë që doja atyre shpirti i tyre. Dhe gjithashtu ajo që e kënosh syrin e tyre dhe atje do qeni përgjithmonë me lenë e Allahut Azza wa Jalla. Dhe poshtun e ceka që enët njështu do qeni edhe nga argjenti. Allahut thot ju tafu alihim bi anjetin min fiddatin wa kuabin kenet kavarira. Kavarira min fiddatin kaderuha te këdira. Allahut thot që aty do të ken ose atyre do të që shërbet edhe me enë prej argjenti. Dhe njashtu do të kenë edhe kupa kristali. Kupa kristali qëllimi është kupa të cilët janë të dukshme. Do thotë shihet xhami i tyre është aq shumë i të dukshëm sa nuk mund që ta paramendoj mendja. Thotë Allahu Azza wa Jalla thotë po është kupa të dukshme argjenti që madhësia e tyre do zgjedhet sipas banorëve të xhenetit, ata që vetë duan. Ashtu siç e duan ata, atyre do thotë do të plotësohet dëshira dhe ashtu do të qenë edhe ato. E dietor thonë që përshkrimi që është bën Kur'an i enëve, i pjatave, është qëllim do thotë që të përshkruat ai bukuria e tyre. Ka prej ari, ka prej argjenti. Atyre që janë prej argjenti do të qenë do thotë argjenti është i bardhë. Ena do të qenë e bardhë, tejmose dhe njashtu do të qenë të përbëra prej xhamit të çiltër, të pastër që ne e njohim si kristal në dunjë. Mirë, po normalisht kur i përmendin gjitha këto përshkrime dhe gjitha këto përmbledhje që i ka bë, kjo është diçka që menja nuk mund ta perceptojë atë. Do thotë që e arit, ar do thotë që nuk ka në dunjë. Argjenti i cili do thotë është aq shumë i bardhë dhe njashtu do thotë është e tejdukshme dhe është si xhami kristalt i pastër, ashtu nuk ka në dunjë. Po për Allahun Azza wa Jalla kjo është shumë e thjeshtë, shumë e lehtë. Kjo do të jetë veçantë për banorët e xhenetit të Allahut Azza wa Jalla, edhe normalisht unë e ceka do thotë që ato
en do qenë si pas dëshira së tyre, kështu që i plëcohet knatësia e tyre, ajo dëshira e tyre, dhe as nuk ju paksohet, as nuk ju shtohet diçka që ata i damton. Për amesa se mi përshkoj poshtu në disa hadithe që en të gjenete do qenë prej ari dhe argenti, dhe për ameri Allah thë që grupi i pari cilje do tyje, si pas hadithe të Burejrës, thët grupi i pari cilje do tyje në gjenetin Allah do qenë në pamjen e hënës e plot. Hëna e plot është hëna e cilë është 13, 14, 15, e keni po kur plotësot hëna, është e bukur, me pamjet bukur edhe bandrit shumë. Nëse dini dukun mal, apo shkoni në shkretin, edhe është nata e plot, nuk ka nevoj për drit. Aqë shumë do thot që ndryqon. E grupi i pari cili do t'hyjë në gjennetin Allah do t'jenë pamjen e hënës e plot. Kurse ata që do t'hyjnë pas tyre, thot për amesën sem do t'jenë si kurse yli më shkëllqyër në qilë. Do thot edhe ata do t'ndryqojnë mirë, po jo si kurse t'partë. E thot për amesën që zemrat e tyre do t'jenë si kurse zemra e një buri. Qëllimi është ata nuk kanë mos marveshje, edhe nuk do t'kenë urreqje. Këto janë banorët e gjennetit. Do thot për me hynë gjennet pa që tërdu pastrim. E ata që e kanë zemrat e pasra, ata me lenë Allah do të hynë gjenetin Allah, nëse nuk kanë gjuna, normalisht ne jemi gjuna qarë, mirë po, nëse nuk kanë gjuna shumë, Allah zë gjerë, shpesojmë që t'ja o falë, atyre t'i futin gjenet, karshë atyre të sjetë zemrat i kanë të sëmura. Zemrat e tyre pa që tërdu që t'pastron, nuk ka mundësi me hynë gjenetin Allah me zemrat të sëmurë. Zemra e cila në te ka urreqje, ka mos marveshje, ka armici, nuk ka mundësi që të hyjë në xhenet. Pa që tërdu që të pastrohet, ai zemër që të pastër e çiltër, që kur të hyjë në xhenetin Allah, do të hyjë pa urreqje, pa mos marveshje. Thotë kam se çdo njeri prej tyre do të ketë dy gra. Dy gra prej hyrive xhenetit të Allah të zhuxhel, të cilave prej bukurisë që kanë në këtë mishin e tyre u vërejt palca e pulpave. Kjo është dhuntim mrekulli prej anës Allah të zhuxhel. Thot, banorët e gjenetit e lartësojnë Allahun, e falëndërojnë çdo mëngjes dhe mbrëmje, ata nuk sëmurën dhe nuk do t'i frinë hundët e tyre, dhe po ashtu nuk pështynë. Enat e tyre janë prej ari dhe argjenti, krehërit e tyre janë prej ari, temjoni gjegës i tyre do qëtë prej drurit të aloes, kurse thot, djersat e tyre do qenë miskë. Kjo është një përshkimi shkurtë që e bëri pemësem në këtë hadith. Me janë ditë qëtër, thot pemësem, mos e vesh një mëndafshin edhe dibjaq. Dibjaq është një loj mëndafshi cili përdoret për stolisje, është një zbukurim, i cili është mëndafshin maj mirë. Thot mos e vesh një këto pemësem dhe mos pini prej enave të ari dhe argjentit dhe mos hani në enët e ari dhe argjentit, sepse ato do qenë për ta në dunjo, kurse për neve do qenë në akhiret. Do thot që ndalot me angër dhe me pi në enat të cilat janë prej ari dhe argjentit, dhe normalisht dhe nuk lejot për me angër në pjata të cilat janë prej ari dhe prej argjentit. Andaj, besimtori, duhet me pas kujdes. Ata që i marin këto për stoli, duhet me ditë që duhet me dhonë zekat nëse i plotësohet nisabi atyre. Ky është përshkimi i parë. Përshkimi i dytë për sot është toka e xhenetit të Allahut të zhuxhel. Kanë ardhur disa përshkime përse i përket tokës xhenetit të Allahut të zhuxhel. Përshkimi i parë që ka ardhur është toka e xhenetit është e bardh. Me një ditë pa mëse sem që e cek Ibn Sajad, thot e pyeta pa mëse për tokën e xhenetit, edhe më tha hije der me ketun bejda. Der me ke i bie miell, i pastër, i bardh, flok i bardh. Do thot pa mëse ja bëni me dije një përshkrim sa për ata në atë periudhë se nuk ka pas diçka ndoshta tjetër, ka pas gjëra tjera, po t'ja përshkruaj atë bardhësinë. Tokës xhenetit e parafroi pemësim në përshkrim. Tha, ajo është e bardhë, sikurse milli i bardhë, që shumë i bardhë. Dhe tha, misk me erë misku të pastër. Me një ditë tjetër pemësim, thot, erdhul xheneti khubzetun. Toka e xhenetit është bukë e bardhë. Bukë e bardhë për qëllim e ka pasur që milli i saj është shumë i bardhë. E toka e xhenetit do të jetë e bardhë shumë, një bardhësi që ndoshta e kemi po në atë mjëllë i cili është shumë i bardhë, është te i masje do thot i bardhë. Një përshim qëtër i cili karë përsej përket tokës gjenetit është që tokë e gjenetit është miskë. Për mesesem e cekin adithin e budherrit tha që toka e gjenetit është miskë. Me një përshim qëtër erdi që toka e gjenetit është zafran. Zafran është shafran, që i thonë të ne, ndoshta përpara ka qenë ma pak i përdorshëm të ne, nuk e ka njoftë, po tash kohë të fundit është përhap të i masje, do të thotë përshak se e sjellin prej Iranit dhe tokave, do të thotë të Afganistanit,
përdorët të arabt shumë edhe ashtë përdorët edhe maherët, të ne ka qenë ma pak i përdorëshëm, ta shka fillu që të përdorit. Ta shë dishka një ngjyrë që lishon një të kuqe të bërdosh, një ngjyrë shumë e bukur, shumë e mirë. E thot për amësë që toka e gjennetit, me një ditë që ka ardhë, ashtë zafran. Do të Burejra, që e pytëm dhe i thamë ja Rasulullah, na trego, na përshku e gjennetin, si si është ndërtimi i gjennetit të Allahu Gjellë. Ata kanë pas dëshirë që ta dëgjojmë për amësëm duke e përshku gjennetin. Normalisht përshkimi i gjennetit është stimulim, e nxit besimtarin që ma shumë tanon edhe të punoj për gjennetin Allahu. Kur e di se çfarë vendi është edhe ku do të jetë edhe si jetë, kjo e forcon. Ja shton imanin, e largon prej gjunave dhe ja kujton çdo herë kur njeriu dëshiron ta bëjë një gjuna, atëherë çfarë bën? Ik, largohet se di që ajo që e pret do të jetë më e madhe me lenin Allahut. Ku është mbytyje zinoja e di që ajo që të pret në xhenet është shumë më e madhe. E nëse e kujton çdo herë xhenetin e Allahut, as nuk bie në mend zinoje, po mos flasim për hirit e xhenetit që do ta shohim inshallah me lenin Allahut në ligjëratat e ardhshme. Normalisht që janë stimulim prej anës Allahut, që besimtari i tij që ta shpresojë xhenetin Allahut, edhe të punojë normalisht. E thot për mesesem kur e pyetën, tha lubnatun min dhahabin wa lubnatun min fidda. Tha një tull është prej ari, një tull e xhenetit do të jetë prej argjenti. Llaçi i saj është prej misku. Kurse ato guralecat e vegjël që i ka dot ato gurët e tij të vegjël janë perla edhe rubin. Toka e saj është zafran. Kush hy aty do të begatohet, asnjë nuk do të dëshpërohet. Do të jetojë përgjithmonë dhe asnjëherë nuk do të vdes. Rrobat e tyre nuk vjetron dhe rinia e tyre nuk shkon. Ai do të mbetet gjithmonë me ta. E normalisht tash të njëri mund të thotë po mirë, çfarë tokë është xheneti? Ashtë e bardh, ashtë zafran, ashtë misk. Thonë djetartë që nuk ka mos pajtim mes haditheve ose mes kuptimit të haditheve. Për shkak se gjeneti është gradë-gradë, është shkallë-shkallë, normalisht që gjeneti dalon. Do një prej gradave gjeneti do tjetë me zafran, do njëra me misk, do njëra e tilë e bardh, e kështu me radhë, po edhe nëse e në gjitha ato, kjo shumë e lehtë për Allahun Azza wa Jall, ai është xheneti i Allahut. Ku mendja nuk ka mundësi që ta percepton, das dikujt i shkojnë mend që ajo ka mundësi që të jetë ashtu. Përsa i përket pemëve xhenetit të Allahut dhe frutave xhenetit, pemët e xhenetit të Allahut do të kenë shumë degë. Degat e tyre do të kenë aq shumë të bukura dhe do të bëjnë hije banorëve xhenetit të Allahut Azza wa Jall. Trungu i pemës xhenetit do të jetë prej arit, nuk do të ketë therra. Janë pemë që në te do të ketë frutat të cilat banorët e xhenetit do t'i përdorin edhe do t'han prej tyre me lenë e Allahut Azza wa Jall. Përsa i përket që xheneti ose pemët e xhenetit kanë gjelbrim atë shumë, Allah e përshkruaj dhe thot, u e minduni hima xhenetan, thot, nën këto dy kopshë do të kenë dy kopshë të tjera, fe bi e i ala i rabbikuma të kediban. Pra, cilat dhunti të zotit tua ju po i mohoni, mudhammetan, Allah u thot, ato do të kenë, ose ato do të jenë të stolisura me gjelbrime. Me gjelbrime është do të me shumë dek të cilë do të bëjmë hije, edhe do të ketë aq shumë gjelbrim, dhe gjelbrimi do të jetë do të tejmase i dukshëm, që normal i bjen sy banorve gjenetit, u aqetson syt dhe poshtu u ban hije. Përse i përket degave gjenetit, ato do të jenë dek të bukura dhe të hishme. Allah thot, walimen khafe me kamë rabihi gjennetan, a i cili ako frikën zotit ati, do t'i ketë dy kopshte. Febi e i ala i rabiku ma tuk e dhiban, pra cilat dhunti të zotit tua ju po i mohoni, dhe u ata e finan. Dhe Allah thot, kopshte që do t'jenë të mbjeda me pem që bëjnë hije. Banorve gjenetit do t'i bëjnë hije me lenë Allah. Unë e ceka që trungu i atyre pemve do t'jetë prej ari. E për amese se më thot, ma fil gjeneti shëgjeratun, illa wasaku ha min dheb. Thot nuk ka pemë në xhenet, vetëm se trungu i saj do të jetë prej ari. Unë e ceka që pemët e xhenetit nuk do të kenë therrë. Normalisht njëri të shkon ndërmend kur i shef gjithë ato pemë, po dhe është përmend një pemë, është përmend një pemë në xhenet. Në Kur'an është përmend sidri. E normalisht kur sidri dihet ndonjë që ka therrë. E ata kur e kanë lexuar, ju ka shkon ndërmend kanë thonë po mirë. Përmesëm po thotë që nuk ka do të thot therra. E Allah po thot që ka sidr. Sidri është me therra. Atëra ka mundësi që jetë e tillë, e ka ndodhur një rast, siç e transmetojnë sahabët, se sahabët e kanë pas qefin që të vijnë ndonjë beduin prej shkëtirë dhe të parashojë pyetjet e pemësim. Beduinët në natyrshmëria e tyre janë më të ashpër edhe janë tillë që kanë parashu pyetje direkt. Ajo që ka interesuar kanë pyet pemësim. Edhe një ditë pritet vetë një prej beduinëve,
Edhe i thot, ja Rasulullah, thot Allah Zogjet, thot po përmen që ka në gjennet një pem e cilat lëndon. A na e dimi që në gjennet nuk ka pem t'il. E i thot për mesesem, i thot, po cila është ajo? Thot sidri. E i thot për mesesem, i thot po Allah a nuk ka thonë Kur'an për te, wa ashabul jemini, Allah fillim ishtot, wa ashabul jemin, ma ashabul jemin. Thot banort e të gjathës, qëllime ish për banort e gjennetit, sa fatlum që janë ata. Fisidrin mahdud, e ata do të qëndrojnë në mes të lotosve pa gjemba, pa thera. E i thot për mesesem, po a nuk ka thonë Allah që ata do të qenë në mes të lotosve pa thera. E thot për mesesem, thot Allah ja ka largu therat atyre, e në vend të tyre ka bon fruta. Do thot, paramendone tash lotosi, do thot, sidri, si është në dunjo, në vend të asajna do të ketë fruta, po paramendone si jenë, do thot, frutat edhe pemat qira. Normalisht që frutat e gjennetit dhe dunjos janë të ngjashëm me emë, me emër, do thot, emrat i kanë ngjashëm. Mirë, para atit është diçka tjetër, e thot për mesesem, si që transmeton Ibn Abbasi, që në gjennet do thot, nuk ka nga dunjoja përvec e gjërave që emrat i kanë të ngjashme. Veç emra, kur gjotë dishka që të nësen. Dunja ka mollë dhe në gjenet ka mollë. Mirë për molla e gjenetit nuk është sikur se dunjos. Këtu ka banane dhe që ka banane. Mirë për normalisht që nuk janë të njëjta. E thot Abdurrahman ibn Zejd, thot banor të gjenetit i din emrat që i kanë hangër dunja. Molla me mollë, thot shega me shek, e prandaj thonë gjenet, hadhe ledhi ruzikna min kabel. Wa utu bihi mutashabiha. Thot ne kët e kemi hangur dunjo. Kët pem që na keni sill ju me kët emër na po e njohmi, thot edhe ata do të qenë vetëm se frute të cilat janë të ngjashme me to, me emra. Mirë po realisht jo. Shek po ndunjo, mirë po shega e xhenetit është diçka tjetër. Pem janë krejtësisht do thot diçka tjera. Pemat e gjenetit si që ceka do t'ju bëjnë hije banorve të gjenetit. Banorve të gjenetit do qenë hije. Karshi banorve të gjenemi që kemi fol, ma arat se qëfar dënimi për ata dhe qëfar hije në zet do qetë për ata. E mjerë për ata, e lumë për ata banorve të gjenetit. Allah mos në bëtë për i parve, në bëtë për i dytëve. E thot Allah zë gjëllë, Walladhina, ose thot Walnut khiluhum dhillen dhalile. Ne banorve të gjenetit, thot do t'i fusim në hije të dendura. Dhe thot poshtu Allah Zotjel innel muttaqine fi dhilalin wa uyun, thot banorët e xhennetit do të jenë mes hijesh e burimesh, dhe poshtu thot Allah Zotjel wa dhillin mamdud, në hijen apo me hije të gjerë. Hije do thotë cila është e gjerë tejmose. So është e gjerë, ta mesasem e përshkoj me një ditë, thot që në xhennet është një pemë që kalorësi i cili është bujar, në aspektin asaj është kalorësi i mirë, i përgatitur me kalin e ti, dhe ai ka njohuri për kalorësi, heq në atë pemë me shpejtësi, e kalon do të thotë nën hijen asaj peme për 100 vite dhe prap nuk ka mundësi ta te kalojat. 100 vite, heq kalorës i cili është i përgatitur edhe i shpejt, heq në atë pemë 100 vite nuk ka mundësi ta kalojat. Para mendoj ti tash se çfarë pemë është edhe çfarë hije bën ajo pemë. E thot pemë se sem, thot lexoni nëse doni wadhilnin memdut me hije të gjera. Në xhenetin e Allahut të Zotit do të ketë edhe lule. Lulet e xhenetit janë lule që vetëm se Allahu që e di se si ka përshkruar. Do banorët e xhenetit kënaqen me pamjen e tyre dhe me erën e tyre. E thot Allahu Zotit, fa amma in kana min al mukarrabin. Nëse ajo është prej atyre që janë afru Allahut me vepra, do të thotë prej banorëve të xhenetit, devotshme ferohun wa rihanun wa jannatu na'im. Për ta do të ketë ai do të ketë do thotë kënaqësi, lule edhe xhenet. Xhenet do thotë të plot ose xhenet me begatim. Për mesesem e ka thonë që zonjusha e luleve xhenetin e Allahut do të ketë kona. Hadith i cili ka ardh ku pamesesem thot që zonjusha e banorëve xhenetit, zonjusha e luleve banorëve xhenetit do të jetë kona. Kona në gjithë dim do thot në dunjë. E zonjusha e luleve banorëve xhenetit do të jetë kona me lenë e Allahut azhajal. Në xhenet është një pemë e cila njihet me emrin Tuba. Është pemë e xhenetit, është pemë e madhe që prej saj prodhon ose do të bëhen rrobat e banorëve xhenetit. Për mesesem thot
ose Ebu Sa'id al-Khudri, në fakt sahabiu, transmeton dhe thot që një njeri erdhi te pejgamberi sa sem edhe i tha tuba limen erak wa amana bik. Shikon fjalë tuba në gjuhën arabe përdoret edhe për edhe si term lum, lum për atë i cili të ka pa edhe të ka besu ty. Kështu i bie përkthimi. I ka thon ai sahabiu, i ka thon lum për atë i cili të ka pa edhe të ka besu ty. E ka thon besëm tuba limen raani wa amana bik. Thot lum për atë i cili ose tuba i qoft ati që më ka pa dhe më ka besu. Thot thumme tuba limen amen e bivolem jarani. Thot lum për atë i cili më ka besu dhe nuk më ka pa. E normalisht kush janë ata, janë ata gjeratët më vonë. Njëher tuba ka thon lum për atë që më ka pa dhe më ka besu, lum për atë që më ka besu triher, ose tuba i qovë për atë, do thot që bi gjenet i qovë për atë që unë ka besu dhe si më ka pa. E i thot që Rasulullah, qëfar është tuba? Pa mësem të tuba thot është një pemë në gjenet ku udhëtimi në te zjat në 100 vite. Dhe thot robat e banorve gjenetit do dalin prej kupës e saj. Do thot që prej banor të gjenetit robat që i posedojnë do të prodhohen ose do të qenë do thot prej pema se cila njëhet si pema tuba. Do thot tuba është një pemë e xhenetit, mirë po nga një në gjuhën arabe vihet do thot si kuptim lum për atë. Normalisht kur ka lum është për qëllim do thot që ajo është punë mirë dhe shpresojmë që të përbanor të xhenetit me Allahun azza wa jalla. Për pemën e xhenetit është edhe sidratul muntaha. Sidratul muntaha e keni lexuar do thot në Kur'an ku Allah azza wa jalla e cek në suratul Najm. E përmend dhe aty e ka po përmesem Gjibrili në pamin e vet. Gjibrili përmesem e ka po Gjibrili ashtu si është në pamin se e ka kriju do thot formën Allah Zogjel. E ku e ka po do thot të sidratul muntaha. Thot Allah Zogjel wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Thot e ka po Gjibrilin thot edhe herën tjetër inde sidratil muntaha. Thot e ka po të sidratil muntaha indeha jannatul ma'wa. Thot frutat e ti i ngjojnë enve të vorbës, vorbës të Hexher. Hexher është një fshat në Medinë. Shikoni pamesa se në këtë formë ka dashur me tregu atyre madhsinë e frutave xhenetit. Do thotë ka marr një shembull, e ka marr do thotë kanë qenë njohur ato en vorbave në atë vend në Hexher, që është një fshat prej fshateve të Medinës i kanë njoft ata. Edhe për t'u bënë di se sa është fruti i madh, ka thonë fruti i sidratul muntaha është aq i madh. Thot fletët e sidratul muntaha janë sikurse veshët e elefantit. Elefanti, a dini farë veshko, sa të muja? Fletët e sidratul muntaha janë si veshët e elefantit. E pastaj do thot e pyta do thot, ose Gjibrili ka thonë, do thot, kër e ka pyta, përshem, kush është kjo, qëfar pëjme është, i ka thonë a sidratul muntaha. Dhe thot përshem, përshem, prej aty do dalin 4 lumejnë. Dy janë të brendshëm, që janë të gjenetit, dhe dy janë të jashtëm. Ato e ka pyet pemësesem cilat janë ato të mbrëshme, i ka thonë ato të mbrëshme janë xhenetit, kurse ato të jashme janë Nili dhe Eufrati. Nili dhe Eufrati. Do thot ato dy që ne do thot i njohmi edhe i dimi sot edhe i shohmi këtu njëo. Nili do thot e dimi që është që boron do thot ka Sudani dhe Egjipti, kurse Eufrati në Irak. E ato dy do thot këto dy janë prej lumenjve që dalin burimin e kanë prej xhenetit të Allahut azza wa jalla. Shumë më me lena dhunjel. Pasaj përket frutave këtyre pemëve, fruta do t'i kenë ndryshme, lloj-llojshme. Një prej tyre do të kenë kopshet me vnesha. Thot Allah inna lil muttaqina mafaza. Për të devotshmit do të ketë shpëtim, do të jetë xheneti Allahu xhen. Thot hadaika wa a'nab, kopshte dhe vreshta. Vreshta me rrush. Prej frutave që i përmos sidratul muntaha do të kenë palmat e hurmave, edhe po ashtu shekat. Thot Allah fihima fakiatun wa nakhlun wa rumman. Thot në te, thot atje do të kenë fruta, palma, hurmash edhe shek. Po ashtu do thot sidri i cili do të jetë që e përmenda lotosi do të jetë pa gjemba dhe do të ketë edhe banone. Dhe po ashtu ato pemë do të kenë lloj-llojshme me pamje të ndryshme që nuk humben. Thot Allah subhanahu wa taala, washabul yamin mashabul yamin. Thot banor të gjennetit, sa fatlum që janë banor të gjennetit. Fisidrin mahdud, në mes të lotosve pa gjemba. Wa talhin mendud, banoneve të mbushura
me fruta, u dhillin me mdut, me hije të gjëra, u main me skup, pran ujit, pran një uj rjedhës, u fakihatin këthira, dhe shumë pem fruta të ndryshme, la maktuatin vë la memnua. A që do qenë përheshme. Do thot, nuk ndalim, nuk dërpritin, e mem një pem, vije pema që tërë me len e Allah të sugjën. Nuk dërpritin, nuk humben asiher. Mos mendojnë nuk ush, se sikur se ndunjo, do thot, ato do qenë që e merë hargjot ose kalbë, që. Ato do qenë, do thot, vazhdushme, pa ndërprit. Unë e cekat që normalisht që syri i njëriut knoqët, dhe shpirti ti do thot, atë që e do, do t'i ketë gjitha në gjenetin Allah të zuqel, për këtë arsye, për banor të gjenetin janë përgati diçka që syri nuk e ka po, as mendja ti nuk ka perceptu, ose veshi ti nuk e ka dëgju, do thot, një gjë të tjil. Përsa i përket pemve, ose të mëm, pemve, do thot, gjenet atyre, do thot, drunjve, frutat e tyre nuk do të pritin, vazhdimësi japin unë e ceka, do thot, dhe Allah zuqel thot, wa fakihatin kethira, me shumë pem, la maktuatin wa la memnua, nuk ndalen asnjëherë, duke dhe në fryte, asnjëherë kur, nuk argjohen ato. Kurse pem të banorve gjenetit do të qenë shumë afër, që çdo njëri prej banorve gjenetit do të ketë mundësi që t'i more vetë, i vjel vetë, nuk ka mundësi për me morë, dikallë mi thona, ka mundësi që me ipse shumë nartë, jo. Allah zotë që do t'ja mundësoj çdo njëri që t'i ketë afër vetë dhe ti arri ato pas një problem. Edhe pse gjenetja është i lartë dhe pozitat janë të larta dhe hapësira shumë e madhe. Thot Allah zotë gjenë, thot wa gjena gjenetejni dan. Thot e frutat e dy kopshëve do t'i ken afër sa t'i kapin me dorë. Po shumë thot Allah zotë gjenë, fi gjenetin alje, kutufu hadanje. Gjenetet e larta, frutat e të cilëve do qenë aq letë të kapshme me len e Allah të zhugjel. Përsa i përket përshkrimit lumejnve gjennetit të Allah të zhugjel, normalisht që përske atyre pemve dhe drunjve dhe hijeve do të ketë edhe lumejnë të cilët do të rjedhi me len e Allah të zhugjel. Ato janë lumejnë të cilët do të thotë janë disa në numër dhe Allah të zhugjel i përshkojë se si do të qetë pami atyre dhe si do të qetë do të thotë shije atyre. Allah zotë thotë wa bashir alladhina amanu wa amilu salihati an lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Po për ata që besojnë, edhe bëjnë vepra të mira që për ta do të ketë do të thotë lumen me kup, ata do të jenë në kopshtet e xhenetit, në për të cilat rrjedhin lumet e xhenetit të Allahut azhajal. Këto lumen burimin ose dalin do të thotë prej xhenetit Firdaus. Do thot burimi i tyre ose dalja e tyre do të jetë prej xhenetit Firdaus me len e Allahut azhajal. Thot pejgamberi sa thot që në xhenet janë 100 gradë që Allahu azhajal i ka përgatitur për ata që luftojnë në rrugën e Allahut azhajal. Në mes çdo 2 gradave do të jetë hapësira sa në mes qiellit dhe tokës. Thot nëse kërkoni prej Allahut kërkone Firdausin, sepse ai është xheneti i mesëm dhe xheneti i lartë, mbi të është arshi i Rahmanit. Thot dhe prej aty burojnë lumejnë të gjenetit të Allahut asë për qëllë. Me një dith që e transmitonë si që shënën Imam Muslimi, thot që Pame Sesem ka thënë që lumejnë të gjenetit janë Sejhan, emri është njëri për tyre Sejhan, qëtëri është Gjejhan, njëri Furat, qëtëri Nil. Këto janë lumejnë që dalin për gjenetit. Thot hadithin që e ka marrë, që e ka pyet për mësëm Gjibrilin, i ka thonë Gjibrilit që dy prej lumenjve janë të brendshëm, qëllimi është dy janë prej gjeneti, është Sejhan edhe Gjejhan, kurse dy do të qenë gjenetet, të që dy lumenj janë do thonë të jashëm, të dukshëm, që janë Nili edhe Eufrati. I më në viju thotë, edhe Shejh Alboni një kosisht, përsa i përket do thotë kuptimit këtyre hadithve, përsa i përket Nilit edhe Eufratit. Për shkak se ne themi që ata burimin e kanë këtu të njohur në dunjë, si ka mundësi që qenë prej xhenetit. Thonë dietartë që kuptimi i hadithit është që esenca e tyre është prej xhenetit. Sikur se njeriu që esencën e ka në xhenet, edhe këto dy lumenjë kanë esencën e tyre në xhenet. Mirpo pasi që janë krijuar në xhenet, edhe kanë rrjedh aty ku ka dosh Allah që të rrjedhin në xhenet, pastaj kanë vazhduar rrugtimin e tyre dhe janë ato që janë në tokë. Edhe pastaj burojnë prej tokë dhe dalin aty ku dalin dhe shkojnë aty ku shkojnë. Për Allahun azza wa jalla kjo është shumë e thjeshtë, është shumë e lehtë. Mirpo esenca e tyre, ajo neve që na intereson, esenca e tyre është prej xhenetit të Allahut azza wa jalla. Nili dhe Eufrati që i shohim dhe që i dim, do thotë janë prej xhenetit të Allahut. Prandaj thotë Sheh Alboni. Nëse thotë
kuptimi nuk i parafrot asaj që ne kemi dhënë, përse i përket që bazën e kam prej gjenetit, thot atëre mbetët që qëtë hadith, sikur se hadithet e qëtë i të gajbit, të fshesis që ne i besojmë pavarësisht asaj a dim urcin, apo nuk e dim, ne kemi për detyrim që të i besojmë se ashtu është. Me gjenetin Allah do qëtë një lum i cili thuat uj i jetës. Uj i jetës do qëtë uj që në te do të hynë ata banor të cilët kanë qenë gjenem, pastaj do t'i fusin atuj, që të kthehen, që kthehet trupi i tyre, edhe pastaj do thot, kur të t'hynë gjenetin Allahut, atyre do t'jo thojnë që këta janë të liruarit e Rahmanit, që Allah Zogjer do thot, i ka fut gjenetin Allah Zogjer. Dhe kanë qenë prej banorëve gjenimit, normalisht kanë qenë me iman, për gjunat e tyre kanë qenë tila që kanë meritu gjenimin. Hynë gjenem, di gjena qenë, bën shkrum, pastaj do t'hynë këtë uj, që një si uj i jetës, edhe ata kthehen, edhe pastaj Allah Azza wa Jalla do thotë kthehet normalisht trupi i tyre, edhe pastaj do thotë hyn xhenetin e Allahut Azza wa Jalla. Po ashtu do thotë në xhenet është lumi Kauther. Lumi Kauther e kemi një sure në Kur'an, që suretul Kauther. E Allah Azza wa Jalla ka dhënë pamjes asem. E thotë Allah Azza wa Jalla thotë inna a'thaynakal Kauther. Ne ta kemi dhënë ty Kautherin. E normalisht që për Kautherin kanë dhënë shumë hadithe që pamjes e ka përshkruajtur se si është Kautheri. Lumi Kauther thotë pamjes se si transmeton Enesi. Kur ka zbrit, inna e athajnakel kjothan, ka thonë, a e dini qëfar është kjotheri? I ka thonë, Allahu dhe pejgamberi i tij e din, ka thonë, është një lum që më ka premtuar Allah Zogjel dhe aj është, dhe ka shumë mirësin të, ka shumë thetsare në te. Me një ditë qëtër, thotë pejgamberi së sem, unë duke esë në gjennetin e Allah të Zogjel, e po është një lum që brigjet e të cilët ishin, brigjet e të cilët kishin tenda, tenda kanë qenë të përbëra ose të bëra nga perlat, nga margaritart. Edhe i thash, qëfar është kjo o Gjibril? Unë tha, kjo është keftheri që Allahu ta ka dhënë ty. Thot, era apo toka, dyshon transmitusi. Ashtë qëllim për erën, apo ashtë për tokën, e keftherit është misk me kualitetin më të mirë, më të lartë, erën më të mirë. Do thot kjo është Kautheri. Me një ditë që të thot për amësësim, Kautheri është një lumë në gjennetin e Allahut. Thot brigjet e ti i ka prej arit. Ajë rrjedh në për, ose rrjedh mbi perla dhe margaritar. Toka e ti është ma e mirë se sa era e miskut. Uji është ma i ambël se sa mjalti. Kurse bardhësia e lumit është ma e barë se sa bora. Bora sa është e bardhë, ashtë më shumë do thot është e bardhë, ose është i bardhë do thot është e bardhë në gjyra e lumit Kauther. Përveç asaj që thot që lumenjtë e gjenetit do të qenë prej uji që ne e dimi, lumenjtë e gjenetit do të qenë edhe prej mjaltit të kulluar, prej alkoholit, i cili nuk de, dhe poshu do thot prej qumshit. Ata që e dëgjojnë, kur flasin për çështjen e lumenjve gjenetit dhe themi që është prej alkoolit, ata fillon me disa do të keni dëgjuar vetë se si ka mundësi me qenë lumi prej alkooli, kur alkooli është i ndalum dhe fillojnë do të flasin çështje të cilat janë ndoshta njeriu nëse i mendon mirë janë fjalë ndoshta që nxjerrin prej islami, janë fjalë kufri. A shoh di kur ti di që Allahu subhanehu ka zbrit ajete. Dhe Allahu subhanehu ka përmend këtë, normalisht na nuk ka mundësi për me fol diçka e cila nuk është do të thotë ne nuk e dim, është në Kur'an dhe Sunet. Ashtu siç e ka përmend Allahu, ashtu do thotë ne e themi. Kjo aludon që nuk e ka lexu Kur'anin, ose kur e ka lexu fare nuk i ka shku mend që është përmend ajo në Kur'an. E Allah s'u jet kur e përshkroi do thot për lumenjt e xhenetit thot. Mathalul jannati allati wa'idul muttaqun. Wa'idul muttaqun. Thot shembulli ose xheneti ja përshkrimi që kështu më mirë. Ja përshkrimi i xhenetit që është premtu atyre të cilët janë devotshëm. Thot aty do të ketë lumenjt. Do të fija në harun mi main gajri asinin. Atje do të ketë lumen me ujtë të pandotër. Ujtë do të jeti pastër. Shka mundësi me tjenë sikur si ujtë gjenetit. Thot dhe në harun mi lebenin lemje të gajrë tha muhu. Thot dhe lumen prej qumshit të cilët me shije të pandryshush. Me shija nuk i ndryshon. Nuk ka mundësi që të thartohet sikur se a i ndunjosi ti prishet ose dalet tjetër. Jo. Qumshit pastër. Thot dhe në harun mi në khamrin ledhëtin li sharibin. Dhe po është lumen prej alkoholi që është me shijet kanëshme. Alkoholi cili nuk është i dunjos,
Alkoholi dënjos është i keq, me erë keq, de, qep kokdhembje kështu me radhë. Alkoholi i cili e përmendet Kur'an nuk është i tillë, aja është i veçantë, ata që nuk e përdorin dunjo do ta përdorin ahiret. E thot me shije të këndshme, wa naharu min aselin musaffa. Dhe lumenj të cilët janë nga mjalti i kulluar. A mund ta paramendoni lumenj me shkumë po një lum, krejt mjalt ose me alkool, ata që janë alkoliçar thot ta kishmi pas janë dunjo, bën kishmi kësin, ta kishmi pi sa dush. Ama nuk ka ashtu. Ai do të jetë për ata që nuk e pin dunjo, në xhenet do ta kenë me len edhe. Do thot ka prej qumshtit, ka prej alkoolit dhe ka po ashtu, do thot prej do thot mjaltje të kulluar. Po ashtu në xhenetin e Allahut do të ketë edhe burime dhe me këtë përfundoj, përse i përket përshkimit burimeve të xhenetit, Allahu xhua thot innal mutaqina fi jannatin wa uyun, banorët e xhenetit, të devotshmit, të cilët kanë qenë devotshëm dunjo, do të jenë në kopshet e xhenetit pranë burimeve. Thot udkhuluha bi salamin aminin, hyrin te me paqe të qetë të rehatshëm. Thot Allahu xhua innal mutaqina fi dhillalin wa uyun, të devotshmit do të jenë me hije, do të jenë mes hijesh e burimesh. Normalisht Allahu xhua kur i përshkoi dy kopshet e xhenetit që i ka përgatit për ata që kanë frikën Allahu xhua thot fihi ma aynani tajrian, thot në te do të ketë dy burime që rrjedhin. Dhe po ashtu për ata që Allahu xhua i përmendin Kur'an për të devotshmit, thot fihi ma aynani nadakhatan, thot aty do të jenë dy burime që gulfojnë. Në xhenet do të ketë një burim i cili quhet tesnim. Allahu xhua thot për te wa mizajuhu min tesnim, ajnen i jesherebu bihal mukarrabun. Allah thot që do të ketë një burim me emrin ose me, ose thot aj do të përzijet me ujin e tesnimit nga burimi që pin të devoqmin. Po është në gjenet është një burim që quhet selsebil. Thot Allah zhu gjel wa ju skavne fiha kene mizajuha, wa ju skavne fiha kesen kene mizajuha zengjebila, ajnën fija të sem me selsebila. Thotë Allah zhu gjithë thotë që aty do të pinë gota me pije të përzirë me zengjefil, me zengjefil. Thotë burim për një burimi të quatur selsebil. Po shtu është një burim që quat kafur. Allah zhu gjithë thotë inel e bërare e shrebune min kesin kene mizajuha kafura, ajnën jeshrebu biha i badullahi ju fegjiruneha të fgjira. Thotë Allah zhu gjithë ata do të pinë kupa me pije të përzihur me kafur nga burimi i vetëm, nga burimi që do të pinë vetëm se robët Allahut azza wa jall, të cilin ata mund ta çojnë katë duan. Ulemat thonë kështu, thonë Allahu azza wa jall ka përmend tesnim, selsebil, kafur, tre burime. Mirë po e ka përmend që aty do të ketë përzihje, përzihje me zinxhebil, edhe përzihje me kafur. Çështja do thotë përzirës thonë këtu lemoci që komentojnë ata që janë më afër me vepra, ata do t'i marrin këto të pastra pa përzirje. Ata që janë më afër me vepra. Kurse ata që janë për ashabul yamin, banorëve të xhenetit, po normalisht nuk janë gradën aty më të lartë. Thon atyre do të përzihet. Herë me zinxhebil, zinxhebili është i nxehtë. E dini kur kush e pesë zinxhebilin është që gjek i nxehtë. E herë do të jetë me herë do të jetë do thotë me kefur që është i ftoft, e kështu bëhet një mes. I përzijet edhe bë do thot vije në mes, që as mos ket djegje, as mos ket ftofje. Kurse ata që janë prej mukarrabun, që janë më afër me vepra, më afër Allahut, ata do t'i kenë ato të pastra me len e Allahut, do thot burime që do të pinë edhe do të freskohen prej tyre. Kjo është për sot, inshallah me len Allahut vazhdojmë ligjëratën e ardhshme me përshimet e qira xhenetit. Lutem Allahun që na bën prej tyre dhe lutem Allahun që na mësoj gjitha ato që i cekëm ti përjetojmë xhenetin. Allahu bekuli kulli dhe mustakrullah li ulakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu